Ok, Albios, Antigona. Lutem, Emiliano, faleminderit për bombat e tua që i ke plas. Albios, faleminderit shumë edhe prej teja. Antigona, a hyn të gjithë banorët në këtë format me një strategji, me një plan program, se kënd kanë me nëminu, kënd kanë me, me sulmu? Unë mënoj që është fare natyrshme me pas një strategji, edhe mënoj që edhe kërkimi aliancave jashtë shpis para se hyn ose në periuda kur janë jashtë e tentojnë përsëri me hyrë brenda me kriju një strategji ose me kriju alianca të ndryshme me ish bashk banor ose me ish kandidat prej sezonave të kaluame duke kërku për krahje më duket shumë natyrshme. E keqja First Channel-it është që na nuk kemi vërtet asnjë mshefci. Po. E keqja ose e mira. Tash se di, ajo do të reflektoj mas disa viteve edhe do të jap frytet e veta kë sinceritet i skajshëm i produksionit First Channel. Mm-hmm. Me qenë se për momentin nuk po jap fort fryte, por besoj që kjo do të vi në të ardhmen si fryt sepse e ardhmja është e vërteta. Shpak njerës kajnë me mujtë me rezistu në treg duke im shef vërtetat e veta. Ka ardhë një kohë kur po vlerësohet shumë e vërteta, sa do qofte e idhur ajo, ose e pa bukur, ose e keqe, ose jo për të mburur. Kur dikush flet të vërtetën edhe vetëm të vërtetën, ajo edhe falet ma let, edhe kuptohet ma let. Si do që tjetë, unë mënoj që publikut fort nuk interesojnë këta komunikimet mes banorve, ishbanorve, komunikimet të cilat kanë bërë ata kur kanë qenë jashtë ose brenda. Unë mendoj që publiku të intereson më tepër loja brenda që ndodh dhe në këtë rast jena të fol për një dyshe që është Keni edhe Albiosi. Mendoj që të dyja palët janë të interesuar me majtë hiqë mas këput këtë raport sepse shofin interesin e të dyja anët. Albiosi mendoj që është xheloz në Kenin, shkaku i Albionës, mendoj që Albiosi në një farë ndërdije e dashuron me ose pa vetdije se e kanë pa dhe përkrahjen e tij në sezonin e dytë që e kanë ndaj Albionës. Vetëm pak, po që Albiosi është i dashurum në Albionën dhe për këtë arsye e ka inat Kenin. Jo, mos mishteni këto lafe, s'është e vërtetë. Jo, është thjesht një teori konspirative. Jo, zot na ruaj. Aman, ju lutem, si gjanash. Po ani dal bëse s'ka kur zot. Unë po nisem prej asaj që ti ke dash për shembull edhe shkurtën, edhe pse e ke di që është në lidhje me Arditin. I ka pëlqy shkurta. Jo, të respektoj shumë, po kësi deklarata të tilla se janë mirë, Albios vetëm diçka. Dëgjom. Këta deklarata janë të mia, edhe unë i rri mas fjalëve të mia, ti mundesh më i mohu, është e drejta jote fare. Fare legjitime që me mohu një fakt nëse mendon që nuk është ashtu. Unë e dhash një pikpamje temën pse kom unë supozoj ose dyshoj që mund të jetë kjo, për ndryshe gjatë sezonit të dytë na e dim të gjithë që ti ke qenë përkrah si Albionës. Po, mu më ka pëlqy Albiona si lëtare, po jo në atë pëlqimi që po jo Albiona dhe Keni, nuk e ke, jo Albiona dhe Keni, po të ka pëlqy vetëm Albiona, po? Si lëtare që o kanë luftarake, po. Ama po, jo... Ka pas për shemull njerës që i ka ndasht të dytë bashkë. A ke dasht të... A ke suportu me pak fjallë? Keni e din shumë mirë jashtë, a thua i ke në tregoj shik. I kam respektu dhëtë njëjtë, pavarësisht ama që a thejtë janë digonë më shpajtome. Si do që tjetë, legjitime është, mundesh me pas simpati ose me... E vlerësaj si person, kaq, as i gjama shumë. Okej, falim dirit Albios, une... Falim dirit edhe ty, po zot në ruaj, qëfar deklarat? Që pëse mu zot në ruaj, s'ka kur gjot keqe pi dashuris, Albios! Për me aplëcu... Se di ku ku të... E ke sikletar, thash Albiosen, po valen? Ngella, sot në ruaj. Për me aplëcu fjallë të Antigonës rrëth asaj që në të ardhmen sunim shefim gjanat, sepse dalin,
gjithmonë ka pas, gjithmonë ka pas mbrapa skena.